Bova Noma, djali, veshti djali, martum edhe nipi. Dhe më thonë, gjësht, dy prind dhe një fëmi. Pasën tartë familjes. Mas një kohë vdes gjyshja, jetë gjyshi vetëm. Edhe, normal, djali mënohet për respektu babën, po ka pak një plesnije, leshti më pak ma tronjen, pak ma... Din ka pak me qitë kërifekte, ma... Jënë pak ma tronë, vetë vetë është, normal. Po grun e këti burit e pengoj ke kjo pljaku, që së përrim një pljaku. Tërë një grote, të një bardake, të një rëshiti, supa, pidore, boni, tavolinën e, thy, për qitë figuriferin e, që si farë të lashësh. Edhe një dit për dit dhe gruja për i thëtë burit. A din qka? Këti babë e stanë, dhe në vjerë lido e në plastikës. Dhe të rëzoni që në herë mos të tëje. Se në ka o shpirti shtu, thekto, dhe në mjë vjerë plastikës. Edhe shkoj burri i zi, vash, i zi. Shkoj edhe avlejti babës këtë senet e plastikës. Gote e plastikës, sahoni plastikës, lunga e plastikës, piruni plastikës. Edhe plaku së tëjke më përgjur. Se plastika ka fleksibilitet duke fejhet. Mas një viti fiks, plaku me plastik po anë. Ka shumë dalim me anër në qelë që dhe në plastik. Ta unë e dina këta. Po qa me po plaku, shetë po anë plastik, mas një viti vdic. Po, a ditë që vdic, e mas 3 ditë u krye pomja, zotë ja u qëj një mësim të në dy burit e grus. A i një pi vëgën, i shku në kushin, i kish marë ente plastikës gjyshit, ente plastikës e gjyshit, e kish marë i kishu në dhëmë të vetë, e kish qitë të libra të tje dhe i kish paju, i kish ranis, edhe kur shkoj nana i tha, qa ke bërë dhe i ke marë, pse i ke bërë këto, tha, nan i ku marë këto ente plastikës, me i ru këto që ku të plakë në ju, po s'me dalë mi bleja petë për zyti, po që të plastikës, mi au pruju e se na theni na bëni kohra. Kjo është një mësim që me të vërtet zguzon me në ndohë të ditë shajta të Ramazanit. Kësi gabimesh me plastika me kësi zguzon me ndohë. Sepse keme të dinu të denë. Qështja bëjsh ka me të bo, dikosh.